Po, me rastin e 5 vjetorit e vrasjes mizore që segmentet e saktuara të krimit organizuar i bën kolegut, migut dhe vllajt ton, ne si gjykata rregjësor Vlorë organizuam këtë memorie për të kujtuar kolegun ton, një nga magistratet më të talentuar të sistemit ton gjyqësor, i cili do t'i mungoj për shumë kohë sistemi gjyqësor në Republikën e Shqipërisë. Ishte kjo memorie, promemorie, edhe për të kujtuar institucione shtetërore, lisbatuese, që të shkunden, të levizin dhe të bëjnë të pamundurin për zbardhjen e kësaj vrasje mizore. Ne si trup gjyqësore jemi të angazhuar që pa marrë parasysh asnjë lloj presioni, asnjë lloj situate, të zbatojmë me përpjekmëri ligjet e shtetit shqiptar, Kushtetutën e Republikës Shqipërisë dhe të japim sa më shumë drejtësi për qytetarët e Vlorës. Si pas informacionet mija, rezulton se këtë çështje nuk është hetuar dhe nuk është gjurmuar ashtu si që duhet. Shpresoj se me krijimin e institucione të reja pas miratimit të ndryshime kushtetuese për reformën në drejtësi, me krijimin e byros kombëtare të hetimit dhe institucione të tjera, do lëviz diçka edhe për çështjen ekonomi. Aktualisht, në çfarë faze ndodhet gjykimi për çështjen ekonomi? Nuk bëhet fjalë për gjykim, nuk ka përfunduar akoma zbulimi dhe gjurmimi ose mbledhja e provave të nevojshme, për nuk bëhet fjalë për gjykim, nuk ka asnjë çështje në gjykim lidhje me këtë çështje. Është gjithë në fazën e hetimit. Është gjithçka në fazën e hetimit dhe në fazën e kërkimeve për zbulimin e autorëve. Faleminderit. Faleminderit.